Horoscopi ditor 10 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, të bësh diçka të re vetëm për të bërë diçka të re është thjesht një humbje kohe për ditën tuaj të nesërme. Tani për tani ju nuk keni nevojë për të bërë diçka të re në mënyrë që të ndiheni me një ditë me përmbushje ose emocione. Kjo është një kohë e mirë për të përfunduar punët e vogla familjare. Demi, miqtë nuk janë njerëz të cilët mund të gjykojnë jetën tuaj. Miqtë tuaj janë aty për t'u mbështetur dhe për t'u sjellë më të mirën tek ju. Pra, nëse jeni të hutuar për diçka, mos keni frikë të ndani problemet tuaja me njerëz në jetën tuaj. Ata do të jenë në anën tuaj, të paktën kështu duhet të jetë. Binjakët, disa detyra të papritura mund të shfaqen nesër duke u penguar në disa plane të fundit. Kjo ndërprerje mund të shkaktojë shumë zhgënjim dhe nëse nuk merrni iniciativën për të hyrë në veprimin e merituar. Gaforia. Energjia juaj pozitive mund të frymëzojë energji të mirë dhe tek njerëzit e tjerë ditën e nesërme. Përfshihuni në vepra të mëdha dhe do të shikoni rezultate që nuk i prisnin. Sa i përket raportit romantik, largojini dyshimet e mundshme në jetën tuaj sentimentale. Luani, nesër do të ndjeni sikur dikush ka për t'ju injektuar adrenalinën këtu. Sa më shpejt që të zgjoheni në mëngjes, aq më shumë efikas do t'jeni. Kjo do t'jetë një ditë e mirë për të bërë disa hulumtime ose për të përfituar informacione të reja. Virgjëresha, është ditë shumë e mirë për të relaksuar apo dhe për të menduar mbi mundësitë të mëdha që ekzistojnë rreth jush. Mos mendoni për asgjë tjetër përveç jetës tuaj. Kjo ka për të ndihmuar dhe për të kaluar një javë tepër të suksesshme. Peshorja, nëse ju duhet të kërkoni të jepni vullnetarizëm në kohën tuaj të lirë, mos e bëni këtë gjë ditën e nesërme. Përpiquni më tepër të punoni me projektet tuaja. Vullnetarizmin mund ta ofroni për momente të tjera, e ndërsa në dashuri keni nevojë për një impuls të ri. Akrepi, mos u tronditni sepse kreativiteti juaj nuk është drejt fundit dhe idetë e reja nuk po shterohen. Imagjinata nuk ka për njohur kufi tani për tani, kështu që do të jetë një ditë e mirë për të gjetur disa mënyra të reja për të freskuar një nga marrëdhëniet tuaja të ngurta, atë të dashurisë. Shigjetari, nëse ndiheni i kufizuar në atë që ju mund të bëni, kjo do të jetë ndoshta sepse nuk po përpiqeni të bëni atë sa doni. Shtoni pak më shumë ambicie ditës tuaj dhe mos keni frikë të dështoni. Në dështim do të mësoni. Bricjapi, idetë në kokën tuaj janë më interesante për njerëzit rreth jush se sa mund ta kuptoni, prandaj mos i mbani ato të izoluara. Një çështje financiare ka nevojë për më shumë vëmendje. Ujori, aspekti planetar nuk ju favorizon shumë me paratë ditën e nesërme dhe kjo nuk duke dita e dur për të shpenzuar pa kufi për gjëra që mund t'i blini në një moment të dytë. Aspekti ekonomik do të përmirësohet e për shpejt. Peshit, nesër ju duhet të shijoni cilësitë unike që posedoni. Gëzoni me vëmendjen që merrni nga njerëzit që keni pranë dhe në dashuri do të merrni disa reagime të cilat mund t'ju zhvillojnë në dyshime.